Një lugë e vogël. Po nëse dikujt nuk i pëlqen, për shembull, mund të mos e vendos. Po mund të mos më vendos. A më jep një limon saran? Po. Është limon plastik. Po është kam gojë. U feshtika. Të një limon të vërtit. Është një limon plastik. O, franka. Dhe që po paj gabime në emisja, do është edhe ty me të aboni. Dhe jam më mirë të zindoni. Dhe e gulli. Reagime e të etik. E këqyre thikën. Po, dhe shobo.